Kërkoni më të pari në mbretërinë e Perëndisë dhe të gjitha gjërat do t'ju shtojnë. Edhe kjo është thelbi i Ungjillit. Kërkoni mbretërinë e Zotit. Që t'i jasë nëse më ndihmoni dhe... Kush e di mund të bashkohet, eh? Së pari mbretrine perëndis, edhe drejtsine ti. Dhe gjitha këto do t'ju shtohen ty. Alleluja, alleluja.